Knock. Brawo. Woo! Panik, zaraz, zaraz, dojuduj. Woo! Brawo. Nice, nice, nice. Oh my... Moss! Safe, your man. Moss! Huuu, hacker, Kana! Ok, Chuna, do boy mid drop, tu. Yeah. Ah? Ok. Kuku, chcej, Kana, cze. Mireš, mireš, chcej, chcej, mam fun. Jebe, tu ksi me meteor! Monu, gdje mir? Glacaria, qfar emre, a? Glacaria. Prama do zona blu. Do zona blu? Megalox, do looti full. Pa, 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 pa. Ku kam rao, direkt e mine. A, djem gjithë ki ven, po vini qëto, a? E, Quna, qa po cigaliut mirësarët në videon e re. Unë jëmë Sigi, sot jemi me Qunat e lagës, këtu jemi të lujt Free Fire. Mas, ma mirë armën! Qfar armë mure? A, ja, mire, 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 sfëtu, sfëtu, sfëtu. Thash më doku që mu mëse mure. Ska armën. O, Quna, boni naj përshëndetje se... Përshëndetje. Përshëndetje, Quna. O, Goku! Hmm. Po fojnë mo? Përshëndetje, Qunat. O, dhe mo, na folje ti? Po, dhe më dollo. A, oke. Qaj, hare, apo lumi qëto dhe mo, qëre? Dina nejna. Qa nejna rëti qate e cili për rogë. Vë qëpa, ka mund të tëjmë? O, nuk bën kja. E ka pa bovinën e. Hajde, hajde. O, Quna qa loot i kam. Loot kriminell, ha? Ku jo mara njerës? Sun, duhe s'ka njerës. Kjo është për më që dit. Edhe kemi njës lojnë shumë shpesht. Shep vesh 27 të jeta, ku janë tjerë? O Sigi, o Sigi, kja një fakturë. Kanë rao, hakera, ndojë. Qa thune? Sigi, hakera. Vesh tërsh. Oke. Qa të ardhë? Bro. Qa të, me bëna i stilë ti? Jo, Amerika, me të do. Uuu, qa kona që kjo? Dhe pas nga mërë këtë armën? Oh, thanks, ha? Po pas nga platë, atë. Hajde, pi marim do kjera, shkojmë bëjmë push. A do skop kodra? Ja, kam këtë... X më teqë. Do vishë atë dëmën? Do sko a vend? Po ullë më dikon ullë. Hup, hup. A, do e mi... Qa është kjo këtu? E kështë një. A, land minja këna konë. Këna edhe një makin tjetë. Që të këna një makin? Dëmë dëmë që... Po njërës. Njërës, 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 njërës. A, dhe luft djem. Oh my god, këgant fort, këgant fort, këgant fort. O, tjetë për mrapa. O, që të në tarasësht. Tarasësht. O, së përja që e ti, së përja rogë i krytë në purë. Përmas, përmas, luk. Nuk, një një është të rasë. Alo, masa. Nuk. Bravo. Wuuu. Anik, sarasë, sarasë, dujë dujë. Double kill. Ka që ishtë në kitë. Qek, është ke të rasë, janë. Hajde modem. Opa, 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 opa. O, kam vra Goku në Quna. Qa gja? O, Goku! Ku je mërbur? Mas mine. Qunis, të ka mine, ka. Bravo.
I muted? Nuk e shok kost kë. Iku, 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 u largua. Pa, iku nështa. Ta është vetë zonë. Iku, iku, tukje. Të ta marrë këtë kjerën, anë. Hele me. Ku më të ka shukje? A, do vishë o... Hajde. Okej. Ka shkoj? A, thu. Ka shku të naj shopi me pështu në shta. Opa, e zeta dhe o një dëm-dëm. Qa është e dëm-dëm? Ure, qa është e dëm-dëm? Do në alëmi këtu? Makina ma një. A, Ferrari dhe Lamborghini? Ure, quna ka gjithë ki një dëm-dëm. E dini qa është kjo? Aaaa, aty e mas, aty e mas më do këtë ka. Op, mos më shëta. Hadi, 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 ibim këtë gjipi. Goku, flutera Goku. Do futesh? Po. Po, tërës t'i egime. Ajde. Goku t'ka dollë qonë t'a jashtë, shtën e mrejna. Futë e mrejna. Reni gote, gote reni quna. Se 22 veta janë të forta. U që? Ta shkeli, ta shkeli. Oh my god. Tjetër, tjetër, paska tjetër. Triple kill. Qenat, qenat. Nuk. Miro është? Te dropi? U te dup, dropi. Hajde, hajde. Jo luft, jo luft. Të ardhim me quna. Loner. Ku janë te dropi, a? Nuk një. Nuk një. Nuk tjetëri. Uuh! Bravo. Najt, najt, najt. Aşalınim duket. Iku. Knock. Nice. Oh, Gjyga të ku shpimat, shpimat, shpinat. Vëni asht. Knock. Jo. Dhe pëm asht. Uhuh, unstoppable, anja është qa është kje pumshtë. Kuku, një është zifarova kejta, pa share. Vëquna, me të të najgjo ajo? Ako t'i një të njët? Shpele, bravo. Uuuu, demone atë. Me një pësim nga demone ma ka vjell kjerën, vëquna. Kuj kom kjerën? Uollë një të të zemë, s'kunësi. O, mos dheshtë ne o gjemë, pësë soni mes veçhë vetë. O, ma... Mos! Sefja me! Hajde, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Se është kam bon push. Tone. Ka vi. Erdë! Më rëpë të shpisë në nuk fare ashtë. Erdë, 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 erdë. Mos! Huuu, haker kana! Hitë si nuk! Vesh dilje dhe myte! Runë si i tua më shri. Mos! Mos. Ra mytë një vë sekoatër. Po ishte akera jo, burë.